Rafineria Ballshit është afera më e re korruptive e Edi Ramos, kështu ka theksuar kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha në takimin me drejtues të strukturave të Partisë Demokratike në Mallakastër e Patos. Rafineria Ballshit është afera më e re korruptive e Edi Ramës, theksoi kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në takim me drejtues të strukturave të PD në Mallakastër dhe Patos. Edi Rama dhe miqtë e tij nxjerrin miliona euro nga nafta në muaj, ndërsa naftëtarët marrin paga qesharake dhe punojnë pa minimumin e sigurisë teknike, çka u pa edhe në ngjarjen e fundit ku humbi jetën Shkëlqim Muça e shumë të tjerë të plagosur. Sa është fitimi i rafinerisë? 30 milionë euro në muaj është xhiroja. Minimalisht 10 milion euro në muaj është fitimi. Pjestojni për 5.000 naftëtarë. Si ku ky fitim, ti shkon të i gjithi naftëtarëve. Bëtë fjalë për 2.000 euro për naftëtarë. Do më thënë 2.6 milion lek të vjetra për naftëtarë. Por naftëtarët kanë rroga minimale dhe kanë pasiguri për nesër. Betejë që kemi përballë, theksoi Zoti Basha, është përmbysja e një klike të korruptuar dhe të inkriminuar, e cila do të bëjë gjithçka që të mbrojë miliardat që ka përfituar buxheti i shtetit, krimi dhe droga. Ne jemi sot në një vend ku qeveria ekziston vetëm për të zhvatur pasurinë e vendit, ku kryeministri ekziston vetëm për të pasuruar dhe për të pasur sa më shumë pushtet. Për këtë arsye, buxheti i shtetit masakrohet me tendra, koncesione, privatizime, shpenzime të cilat nuk shkojnë në mirëqenien e qytetarëve. Me këtë mentalitet, alianca me krimin ka bërë të mundur që kryeministri t'i gëzohet qindra miliona eurove, dollarëve, lekëve të drogës. Betejë që kemi përballë nuk është një betejë klasike politike. Është përmbysja një sistemi. Është përmbysja një klike të korruptuar dhe të inkriminuar, e cila kanë lojë miliardat e buxhetit dhe miliardat e krimit. Dhe do t'i mbroj ato me çdo kusht e me çdo çmim. Por përballë një klike që numëron me gishtat e dorës përfituesit nga buxheti i shqiptarëve, përfituesit nga mbulimi i Shqipërisë me drogë, sot nuk janë vetëm demokratët. Sot nuk janë vetëm djathtët. Sot përreth opozitës është bashkuar shpresa. Shpresa dhe besimi për një nesër më të mirë i shumicës dërmuese të shqiptarëve.